Në tre muajt e parë të vitit, bizneset e patën të vështirë të marrin kredi si për investime ashtu edhe për likuiditet. Sipas një vrojtimi të kryer nga Banka e Shqipërisë për kreditimin e bizneseve dhe individve, thuhet se bankat kanë qenë të rezervuara në dhënien e huas për sipërmarrjet, për shkak të pasigurive të shkaktuara nga pandemia. Zgjatja e periudhës së pandemisë, së bashku me pasiguritë rreth saj, ndikoi po ashtu në shtrëngimin e standardeve të kreditimit këtë tremujor, thuhet në vrojtimin e bankës. Kushtet e shtrënguara janë sa i takon kërkesave më të larta nga bankat për kolateral, reduktimi madhësisë së kredisë, si dhe kushtet e shtuara në marrëveshjet e kredisë. I vetmi tregues pozitiv dhe që është lehtësuar është zgjatja e fatit kohor për ta shlyer atë. Nga janari në mars 2021, kërkesat për kredi kanë qenë të larta, të ndikuara edhe nga garancia e dytë sovrane, që do të jetë funksionale deri në fund të qershorit të këtij viti. Sa kaq edhe për 3 muajt e ardhshëm, bankat presin që standardet të jenë të pandryshuara. Kërkesa më e lartë për kredi pritet që të jetë përqendruar në financimin e nevojave për likuiditet dhe në segmentin e biznesit të madh. Ndërsa nga ana tjetër, standardet e kreditimit për individët vijuan lehtësimin në tremujorin e parë të 2021-shit, si për huan konsumatore, ashtu edhe për atë për blerje banese, dhe këto kushte të favorshme pritet të aplikohen edhe në tremujorin e dytë të këtij viti.